Në qarkun e Lezhës kanë mbërritur materiale zgjedhore për 2 komisione zonale të administrimit zgjedhor në një proces që sipas autoriteteve po zhvillohet në mënyrë të qetë të rregullt. Keler Sufja, kryetari i KZAZ numër 12 në Bashkinë e Lezhës, u shpreh se deri më tani ka pasur bashkëpunim të mirë me partitë politike dhe kandidatët, çka ka ndihmuar në garantimin e një procesi të qetë dhe të rregullt. Sufja theksoi gjithashtu se të gjitha mekanizmat gati për të adresuar çdo situatë të mundshme që mund të paraqitet gjatë vimit të procesit. Procesi ka vijuar normalisht, partitë politike, kandidatët, po themi njerëzit e interesuar për këtë proces, kanë sjellur listat e tyre brenda fateve për gjitha procedurat dhe hallkat që KQZ-ja ka orientuar më herë sipas kodit zgjedhor. Deri tani s'kemi pas problematika, edhe në këtë moment që po flasim, po bëhet dorëzimi i plot edhe në vëzhgimin e policisë rëndit edhe antarëve të KZAZ-s, procesi ecën normalisht. Nuk ka asnjë lloj problemi, asnjë lloj shqetësimi deri në këtë moment. Megjithatë ne kemi të gjitha mekanizmat që edhe në rast se ballafaqohemi përballë situate të vështirë, i kemi gjitha mekanizmat, elementet edhe ligji na ka dhënë forcën që të veprojmë në kohën e dur, në formën e dur.